Ka është interesante Midsommar është se nuk është një lloj horrori klasik në kuptimin e filmit i cili atëvar trillin narrativën kryesore ka të bazume në efekte të friksimit edhe të ndërtimit të frikës prej jashtë. Është një tregim që të fut në botën e brendshme të protagonistës, të Danit, edhe të merë me vete në rrugtimin e sajt, balafaqimit me një traumë të jashtëzakonshme dhe një humbje të madhe familjare, edhe qysh ajo përmes ritualit fillon me u balafaqu me këtë traumë edhe ndoshta edhe me pranu, kisha me thonë, traumën si një fakt që ka ndodhë, një humbje që i ka ndodhë në jetë. Filmi e ka premisën krejtësisht klasike të filmave horror, dhe të është një grup i trive, i cili niset në një udhëtim, në një vend që nuk e nje, edhe ja nisin se cili mu zhduk një ka një. Edhe në fond normali zbulohet që krejt ata që janë zhduk kanë vdek, ose janë sakrifiku, ose janë zhduk për arsye këtyre efekteve të filmit. Mirë po, kjo nuk i ndodh Danit, protagonistës tonë, e cila është aty për më naudhë heqë edhe neve si shikus në për atë rukëtimin e saj psikologjik për të qlirimit prej traumas. Një element që e ka përdojë regjisori është që aje ka ndërtu lidhjen e Danit me dashën e saj Christian si një lidhje e cila është shumë eftoft edhe ajo që ka ndodhë në Midsommar është shumë lekt e interpretushme si një ngjarje, një tregim për ndamjen e qiftit, po unë me thënë drejtën personalisht ma shumë e kom interpretu si rëfim ato dhe që thashë në fillim i balafaqimit të Danit me traumën që ka përjetu. Jënë të dyja atë jënë valide, mendaj, edhe ndërthurën ku në basko e bashkë, për shkak se në fund filmit qatë momentin kur Dani e gjenë qatë rehatin edhe atë komunitetin e saj të dhe më thonë Harga, që është komuniteti kur që shkojnë ata me vizitu në Suedi, nuk më kujtojt emni i vendit. Harga e mbajta mend. Edhe ajo shkon aty edhe bëhet pjesë e komunitetit. Edhe momenti që bëhet pjesë aty komuniteti është sikur që e gjen një familje të saj të dytë, se familjen e saj e hup në fillim, e gjen familjen e dytë dhe ka më të lehtë më shkëput për Kristianit ose për kësaj lidhje toksike e cila nuk është që përplotëson në jetë ose nuk është që i ka ndihmuar në jetë më ballafaqur me atë traumë. Një aspekt tjetër që më ka duk interesant të Midsommar është që është pak ironike premisa, dhe me thonë, është grupi i trive Amerikanë që shkojnë me vizitu një vend evropian, Suedin, edhe shkojnë me vizitu specifikisht një ritual, Midsommar, ritualin e mesit të verës, që është ritual që egziston me dëvërtet, jo, si në film, edhe ata e kanë atë qëndrimin e vizitorve, dhe me thonë, njerëzve që vinë prej jashtë edhe thjesht i shikojnë si turista. Edhe që ka ndodhë është se mënyra se si zhduke një nga një pjestarë të këti grupit të turistave, e bën pak edhe një lej deklarate se qysh njerëzve se cilt vështrojnë prej jashtë edhe nuk involvohen emocionalisht ose psikologikisht në asë nivel me që ka është të ndodhë diku tjetër, mundet me pësu, dhe me thonë. Mundet edhe kështu me interpretu. Qëka është tjetër interesant të Midsommar është që me thënë drejtëm ka bo pak me menu për një film kosovar, i cili po ashtu e trajtan për mes zhanrit të thrillerit, me elementet hororit, balafaqimin personal, ose balafaqimin e individi me një traumë personale. Është filmi Zana, i regjisorës Antoneta Castrati, përmendimin të amë është filmi ma i arim kosovar, dhe ritash, i cili pikrish për mes elementeve të zhandrit, e përdor zhandrin, për me tregu një rukëtim shumë dhimshëm psikologjik, se si një person balafaqohet me një të kalu me dhënshme traumatike që në rastin e filmit Zana ka ndodhë gjatë luftës. Edhe në këtë rast ndodhë paka shumë e njëjta. Dikush mundet me thonë, krejt traumat jënë si filma horror. Mundet me qenë qaj një farë loj konkludimi, shumë i përgjeshëm, shumë i thjeshtë. Dhe dikush mund të më thonë ndamjet,
për shkak se filmi trajton edhe procesin e ndarjes së Danit me Christian, janë traumatike dhe kanë elemente të horrorit, normal se po flasim për përjetime të brendshme. Por unë prapë po mendoj që filmi ka të bëjë më shumë me procesin, mënyrën se si personi i arrin me pranu, me ballafaqu, me humbjen dhe me u çliru prej asaj zis që e mban mas humbjes së madhe. Nuk është fragment tipik që e ka një skenë super dramatike, po është momenti kur grupi i studentave, për referona si studenta, grupi i trive, mbrin në fshatin Svedes të komuniteti Harga. Dhe arsua pse du me e vequ këtë moment është se është moment shumë i rëndësishëm në film ku edhe pse kemi elemente të zhanrit qysh në skenën e parë, kur paraqitet Deni edhe paraqitet fytyra e saj, edhe kur paraqitet skena pasuese ku shihet familja e saj që ka vdek, me gjitha ta mënyra se si këtu ngjyrat, mënyra se si duken trit, kur futën këtë fshatin idilik suedez, ku gjithë janë të veshur të bardhë, me ato kostumet e qëndisuna me dorë, i kanë flokt bjënd, i kanë kororat e luleve në kokë, edhe kanë pothuajse një lloj koreografie dhe të lëvizjes më thjeshtë të përshëndetjes, krijohet ai miksi, do më thonë, i cili për një me krijon suspansë se çka ka me ndodhë tash. Edhe çka ndodhë në këtë skenë është se grupi i trive, do më thonë këta turista që pi quj që vinë në këtë fshat, marin droga të cilat fillojnë mi pas efektet edhe krijohet një lloj momenti ku ti si shikus nuk e din a ka me qenë ngjarja prej ati momenti e në vazhdim krejtësisht një lloj tripi apo thjesht është me të vërtetë ngjarje që ata janë të përjetu. Edhe mendoj që kjo përdorimi i drogës po edhe përdorimi i pijeve prej barrave të ndryshme, prej luleve, ose hapat për gjumë që i pinë, ose krejt të gjana tjera që i konsumojnë, a janë stimulus të tlej një fantazijet, një qmendijet të tilë, apo janë me dëvërtet pjesë e ritualit, cila është pjesë e tregimit kryesor.